Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Trajtimi i cilje zgjadi 14 vjetit dhe ju le pa fjal nga rezultatet. Ja se si 52 vjeqarja e largohi thinjat brenda 2 javësh. Flokët tuaj mund të thinjen në kohë shumë dhe shkurëtër. Ato fjede arë gjënta me kalimin e moshës kanë bukurin e tyre por shumë individ mund të ndihen të sikletosur. Për të mbuluar thinjet ka shumë produkte me kimikate që nga ngjyra e flokëve ose shampot bimore. Në këtë video do ju sjellim një trajtim që zgjat vetëm 14 ditë dhe do të ofrojë rezultate të mrekullueshme në shëndetin e flokëve. Për bërësit që o duhe një 6 patate, gjysëm litri uj dhe një tasë. Përdorimi i kësa recete në flokun të uaj bërë në këtë mënyrë. Qëroni patatet fillimisht me lëkur, idhni në një tëngjere të madhe dhe derni brenda një të dytën e litrituhi. Iepni një një valë për 30 minuta në temperatur të mesme. E kulloni dhe më pas lëkura nga lëngu i patateve mund të ftoj dhe të aplikohet në flokën tuaj. lani flokën normalisht, hidheni të lëngë patatesh në flokën tuaj dhe mbani për 15 minuta e përstëris një trajtimin 2 ose 3 erë një jak flokët gri nuk të të duken më dhe gjithashtu do t'jen më të shëndet Por shumica e grave ka në frik nga paracitja e thinjave, sidomos edhe në plakin e parakoshme. Në fakt, në tre ka shumë në gjurat të flokve, që pa dyshim mund të mulloj në thinja tuaja, por me gjitha të, ka në dhe efektet e tyre anësore. Prandaj, nëse ureni flokët, gri ose thinjat dhe dëshironi një zgjidhe naturale për problemin tuaj, atëherë, Maska që do ju të regojmë në këtë video është ideale për ju, pasi do të lehte sojë ndjeshëm gjëndjen tuaj. Kjo trajtim natural do ju ndihmoj të thoni lamë të mirë edhe flokve të thinjur, të cilën me kalimin e kohës do ju bëjnë që do duke një më të vjetra. Kjo maske mrekulueshme do ju ndihmoj të arinë rezultate më të mira dhe më të shpejta në mënyrë më të mundshme, duke përdorë përbërës që me siguri do t'i keni në shtëpinë në tu Përbështi që u duhe në këtë rast janë në gëta. Shampo dhe balsam për flokët, 6 patate, 2 litra uj, tigan me kapak, një shishe e zbrazët me shampo, një kulluese. Pas i siguroni të gjithë përbështit të nevojshëm për pregatitje në eksa recete, filloni me pregatitje në maskës. Fillimisht, i pastroni mirë patate. Më pas, i qironi ato dhe levore në patates e vendosni në tigan bashkë me ujë e të zjejë për rreth një orë. Më pas e lini këtë përzjerje të ftohet, e kulloni dhe lëngu në përfituar e vendosni në shishe në shampos. Lani flokën me shampo me balsam si zakonisht. Pas i të largoni balsamin me shumë uj, vendosni uj në patateve mbi flok. Masajoni flokë. Masajoni flokët dhe skalpin me lëvizje rëthore. Pas kësaj, mos ishpëllani flokët, i të thajë në mënyrë naturale ose me tharë se flokësh. Kjo trajtime e përsëris një trejër në javë dhe shumë shpejt do t'i thoni një lamë të mirë edhe thinjave të flokëve. Thinjat janë një fenomen që në shumë raste nuk njohin mosh, kjo për faktin sa to mund të paracitën edhe në mosh më të re. Për flokët e dëmtuar dhe me shkëlqim, konsumi ush që unë mërë me të pasë racide si e ndyrore esenciale me omega 3, si vaj u lirit, avokado dhe frutat ndryshme, është i rëndësishëm për të pasur më shumë flok të shëndetëshëm. Ka disa maska të ndryshme dhe produkte natyrore, të cilat ndihmojnë të qëndroni sa më lart nga thinja, ndërto mund të përmendje. Maskat Flokët me vite bëhen të thatë, më të hollë rritën më nga dalë, lehtë të thyen dhe humbasin shkëlqimin e tyre. Për të kthyer shkëlqimin e flokëve dy herë në javë, përdorni maska me përbërës bazë të cilat janë vajrat me cilësi të mirë dhe gjatë. Masajimi i fort i kokës me vajra në tyror është dëshmuar si mjeti mirë në luftën kundër thinjave. Majrat të ndryshme të flokut mund të aplikohen me vajra dhe mund të i në mënyrë individuale ose në kombinime më të tjera. Mi njërë është a i kokosit, por efikas është edhe vaj i bajameve, ullirit, rincinit dhe vaj i joba. Vaj rozmarinës është gjithashtu më i njërë për nëzirje në flokut mjaftojnë vetëm disa pika. Trajtimet me vaj përdoren dy herë në javë, kurse rezultati i dëshiruar do të vërehet pas një muaji përdorimi. Gjithashtu gjatë verës, për shkak të diellit ose ujit të klorit, flokët e thinjur mund të marrin tonalitet të ngjyrës së verë. Ngjyra e verdhë neutralizon ashtu quajtur rën shampo speciale të agjentëve me pigment të kaltër dhe vjollc ose me shampo me bazë çerebele. Ju mund të aplikoni edhe vaj udhiri. Flokët e thinjur dhe pajet me një shkëllqim të dobë dhe forcë të këthyër mbas, mund të bëjë dermanëve të mvaj u lirit me mjaj, e cila duhet të përdoret një herë një javë. Përzjeni sa si të barabarta të vajt me mjaj, lëni flokët dhe i përzjeni dhe i rësa të marën të gjithë elemente, i mbuloni kokën me një qese plastike, pas një përshqirë të ngrohtë dhe më pas gjusëmore, flokët i shpëllanin me ujë dhe i lani me shampo. Të njëtën procedur mund të përdojnë edhe me lënk limoni të cilën e përzjeni me vaj kokosi dhe fërkoni në flokën tuaj. Këtë trajtim natyror është pa që efektiv në parandalimin e thinja dhe umbjes së flokut, si dhe rivendosin e pamjes së flokut të shëndeqë. Piperi i zi Përzjeni mirë, një gram piper të zi, gjusëm filgjani me kosë, nga gjusëma e lugës e qajnë me lënk limoni dhe vaj bajame e aplikoni për zjere në flokën të uaj dhe mbani për gjysë së Më pas, ajlani, veproni kështu dyherë në ja. Kjo do ju ndihmoj të riktheni në gjyrën e erë të flokëve për të trajtuar para e në mëtejshme të qimeve të thinjura. Pas i da dy gjonit këto video, do juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tukë. Tradita shqiptare e quan flokët e bardë si shenje fisnikërie, për ato që i mbajnë në finjat sidomos në moshtë të re, duan disa përdorime, pasi nuk duan që t'i kejnë më. Rënja e flokut ka qeliza pigmentuese të cilat përlojnë melanin. Kjo substancë është përgjejtëse edhe për lëkurën e flokut. Me kalimin e kohës, të qeliza shuhet. Në mungjes të këtyre pigmenteve, flokët e reja ka nuance më të qelta të gris, argjënd dhe të t në momentin që rënja thinja. e flokut, e reshtë të produaj me dalin thinjat. Thinjat mund të dalin kryesisht pa pritur për arsue të ndryshme. Në disa raste të flokus bardet për shkak të stresit, por në përgjësi bëhet fjalla për disa gjenë ngërqe gjenetike. Nëse prindri tuaj i ka në pasur thinja në një mosh të caktuar, atër me siguri edhe ju do të ndishtë një të njëjtë athapa. Mosha më santare shfaqës të thinja vështë të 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 ma dhe në moshën 20 vjeqare. Thinjat mund të daljen dhe si pasuje mungeset së vitaminës B12 dhe një probleme dhe të trashiguar të tiroides e të tjera. Doampirja është një tjetër fenomen që ndikon në organizëm sidomos nga kokat të këmbët. Stresi është shkatrimtar për flokun. A i ndikon në rënjën e tyre kërste floku i rinjë do të dalë o gjithmon me njërë gri. Studimet kanë të reguar se njërëzit që pinë duhan, 2 dhe në 3 erë, ka në predispozitën të thinjen për para se të mbushin moshën 30 vjeqane. Dikur gjyshetona tona në paralemronin se se në do të shkullmi një thinjë, tre të tjera do të dilin me njerë, por kjo është kënësërisht është e pa mundur. Flokët e thinjur janë më tolë sepse ka në mbush tresin e nevojshme që i mbron nga ujë, rezet ultraviolc, djeli lagështia ose dhe nga nëzikëtësia. Flokët e thinjur është më i thatë dhe më i brisht. Ushqimet që janë të pasur me bakër, zink, hekur, vitaminën B, acidë e ndyrore, omega 3, acid folik, barishte, janë shumë të rëndësishme për të parandaluar shfaqen e thinjave. Për më te për ushqimet të tila ndihmojnë floku në floku të rritet shëndet dhe skalpi jetë më i pas Nëse nuk dëshironi të lueni flokët, atër du të ndryshoni stilin e tyre për të përfshirë pranin e fjeve të bardha. Êshtë rëndësishme që të mbuloni flokën të edhe me kafer. Njëfto një kapsullë me kafe të fort të ftohni dhe ta përshkruani e të në flokën tuaj uaj për para se talani. Flokët aty ku aplikohet kafeja do të jetën të masajua në mënyrë delikate me kafe dhe të lijen për pak minuta që të qëndrojnë së bashku. Ka rëndësit jetë kafe naturale dhe ju e fabrikuar për apa për bërës të tjerë, por të fiksuar më mirë në gjyrën mund të bëni edhe një shpëlari me uthull të barë. Falë kafejnës, kafeja reagon edhe në kontrastin e shkaktuar nga rënja e flokut. Për të aplikuar recetën me qaj të zi në flokun uaj, të uaj, duhet të merë disa qethe të qaj të zi dhe t'i vendos një 1 litër uaj. Hapi tjetër është t'i vloni dhe më pas uajin t'a përrapni në kogën të uaj. Pas t'a dhe këtë video dhe juftoja t'i bënit like, dhe t'a shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e